shprehet vlera. Me lek ja vure çmimin. Në lek edhe në dituri, aty shprehet vlera. Jo, Ela, me lek ja vure çmimin vetes. Edhe vlerat njerëzore. Jo, jo, vlerat nuk maten me numra. Ah, jo, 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 vlerat nuk maten me numra. Vlerat maten me bëma, me dinjitet. Si nuk maten mo? Jo, nuk maten me numra vlerat. Jo. Unë e pi si gjysë. Nuk maten me numra. Se ju në fakt mateni... Me numra maten vetëm parat. Sa të ulët duhet t'jemi me fyerje, e kuptova. Jo, sa je ti, fiks, fiks. Po, po. Edhe zerot që i shton ti nga mbrapa. Po si ka mundësi Selini njeh rrobat, krejt marke, krejt gjërat, krejt vlerat, si ka mundësi, ha? Ti e thjeshta, ja, unë jam vesh Zara, për shembull, sot jam shumë krenare që jam Zara. Edhe unë aspiroj, pavarësisht se kam standardin e jetës, më pëlqen, më pëlqen brandet. Qa problemi ke ti, më jo, ti e shite veten tënde me një çmim dje. Me shumë zero. Me gjëra që nuk i rregull. Nuk i shite veten tënde me një çmim. Që bëj momentalisht, po modën e ndjek, është edukatë, është kulturë. Sikur kam pas fatin me pas rroba tjera. Kush është problemi? Do ndihem faj. E shite veten, Juela. Njeriun. Po jo, më rolin e viktimës kot ti, e, kot. Rolin e viktimës ka. Se do ndihem në faj, unë se për shembull kam rroba që mund të jenë edhe më të kushtueshme. Më fal? Ta thot mirë Nikol, ke ngelur në publicitet. Nuk të dëgjosh, o zemër, nuk dëgjosh, të flet ky. Afro. Flet, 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 flet pronari. E ke këtu dhe atë. Kush mi bjem rrobat? Bosin. Po kaq kapeni ju, te rrobat, te rrobat me Jo, jo, te vlera që i vure ti vetes tënde në lek. Unë të thash. Te vlera që i vure vetes tënde në numër. Pra. I vure vlerë numra vetes më. Ç'të them tani? Katastrofë, katastrofë. Po, patjetër, normal. Katastrofë. Ditë mirë është, jo, se janë provokime këto janë akuza të tua. Jo pra tash. Jo, ti nuk the ti. Unë di kush t'i bjen, o Selin. Ti sa lekë, sa vlerë ke rrobat. Ka kenë te shtëpia jonë kur i ka hap çe ka dash me t'i çu ty, o Selin. Vërtet, ë? Po pra po, vërtet. Ishte ti prezent? Ça thua? Sa rroba më solli? O Selin, po të njoh mirë o Selin. Po rri me Selin tani. Rri urt. Mraft pika. Rri urt o Selin. Rri urt. Sidomos ato. Ku i ke ato pizhamat me tiger? Me çfarë thashë unë Ela i ti çfarë? Me tigër me ato, me Lara Lara, ku i ke? Kush ti po kush je ti me Ku i ke ato me Lara Lara? Si quhen ato? Me Amerikë. Po shyqyr zotit më që nuk ndikoj te populli shqiptar pra ato? Me mashtrimet që ke Jo, pizhamet po. Po si quhen me Lara Lara? Leopard. Leopard, bravo. Bravo. Edhe ku i kam blerë leopardët? Sa zero ke nga mbrapa? Me di ti kush më ka blerë më leopardët, nuk shkon ty mendja kush më ka blerë leopardët. Se di. E, bravo. Unë e di mi motër, se ti ka blerë Magi, jo motër. Jo, Magi s'mi ka blerë Magi, fatkeqësisht. Po rri urt mi motër se i ka blerë artisti i nderuar, bashkë me bashkëshorten e vet që e përshëndes, ju e dini se kush jeni. Unë s'kam se jua them emrin për të për t'i vërtetuar Xhaxhi Gerdi se sa i paaftë është në akuzat e tij. Vin, e din se kush jam. Kështu që chill do Roger. E din se kush jam. Mos harro t'i thush burrit tezës vin për me më taku nëse do me më taku. Mos harro t'i thush. Nuk sjellun burrat e askujt me taku njerëz t'ulët si puna dhe jote. Unë jam vetë burrneshë, se ke ndonjë gjë për t'u përballë, Po, po, hajde, face to face. Ashtu je ti. Ciao. Je nga Nuk ato fus ti. unë njerëz në siklete për njerëz ordiner si puna jote. E kuptoj unë që ti do të mbash përgjegjësitë e tua me burrë me burrë, po jo, s'është rasti. Me mua do i mbash përgjegjësitë përballë meje. Për çfarë të dalin në ankand? Për çfarë të dalin në ankand? Imagjinoje. Bravo. Çfarë do shesin në ankand, more djalë? Çfarë do shesi, se ti se di në ankand, çfarë do shesi në ankand? Atë që do shesi me numra pra. Çfarë do shesi? Jo, po ki guximin ta thush. Ki guximin ta thush mos i bjerë nga Kina. Se ti nuk je ti edhe burracak, ti nuk ke guximin e të fjalët e Ti nuk e ke guximin, sepse ti hedh gurin dhe fsheh dorën. Ja dhe ai je ti. Thuje çfarë do shesi? Thuje çfarë do shesi? Çfarë do shesi? Vete. Çfarë do shesi more djalë? Çfarë do shesi? Çfarë nënkupton ajo me ato fjalë që Mos u bë burracak të shkoj fjalën deri në fund. Hajde se nuk ecën me ky rol këtu. Roli që i lë gjitha gjërat për gjys. Thuje çfarë do shesi? Çfarë do shesi në Le të pranoj, e disa. Çfarë do shesi? E disa. Çfarë do shesi? Kaq një përgjigje. Në numra atë që i ka vënë çmim. Mos i le për gjys. Në numra atë në kanë do me me sulmu, sulmo siç është për sulmu. Po ta them prap. Hajde more djalë ne. Hajde të lutem se nuk ecën më ky rol. Ky rol nuk ecën më. Shumë zero. Ky rol nuk ecën më. Çfarë do shesi në ankand? Çfarë do shesi në ankand? Ma thuj. Çmimin e saj. Çmimin e saj. Hajde re, mane. Çmimin që ja ka.